Përmirësimi i kushteve atmosferike dhe ndalimi i rreshjeve të shiut ka dhënë ndikim në zvoglimin e hartës së përmbytjeve në Lezhë dhe Shkodër, e megjithatë, ende ka hektarë të tërë me prezencë uji në të dyja qarqet. Më serioze, situata duket në bashkinë e Shkodrës. Nga të dhënat e emergjencave civile bëhet me dije se kotare në lumin Drin është 6.30 metra, ndërsa nuk ka ndryshime me një ditë më parë, ndërsa kota maksimale mbetet 7.50 metra, kota në Liçen është 8.80 metra dhe nuk ka ndryshime me një ditë më parë nga 8.70 metra, që është kota maksimale. Bashkia Shkodrës aktualisht ka tokë të përmbytura 2350 hektar në total, ndërsa ka një rënje prej 370 hektarësh me orën 8 të mëngjesit të ditës së diel. Banesa me prezencë uje në oborre Salla në total ka 80, 4 heqe ujet në 75 banesa nga ora 8 e ditës së diel. Njësia administrative anamalit ka të përmbytura një sipërfaqe për 1200 hektarësh, në rrugën Obotit nuk kalohet, ndërsa niveli i 85 cm ka rënje me 15 cm me ditën e djeshme. Kalueshmëria bëhet vetëm me mjetet e larta ushtarake. Ujësillësi oblika 1 dhe oblika 2 momentalisht janë jashtë funksionit. Në njësinë administrative të Dajçit, rruga Darraxhat Shirç është e pakalueshme në vendin e quajtur Urrelat, ndërsa uji arrin lartësinë 85 cm, ka një rënje me 15 cm nga një ditë më parë. Ndërsa sipërfaqja tokës së përmbytur në këtë zonë është rreth 700 hektar, në Berdic 250 hektar, ndërsa në Velipoj 200 hektar. Strukturat e emergjencave të bashkisë Shkodrës dhe të Lezhës mbeten prezente në terren.